Ylli veç i shqu, mendova logjikisht, tash sigurisht ja kanë mush yllit për me bo gëzuar, ai nuk e ka pi. Gota u mor enkas për ta shijuar vetë. Po gotën time të verës kush e mori? Një tufë me bandita kam përpara. E po kjo është çmenduri. A s'u më shkojke menja që mundet me kone Elinares? Ylli më ta ka marrë. Edhe ajo ka mendu që ishte e yllit edhe e ka marrë e ka pi. Por kur e kuptoj, filloi duke e përdorur për lujë. A po dan? Ku e ki, ku a gota jote? Është intrigante. Po këtu më motër e kisha ku e gota jote. Nenja duhet të thoshte e kam pi pa dashje. Gjë që nuk ishte pa dashje. Po jetoj unë e shkreta. E keqja që ajo i dha gotë tjetër. Nuk është verë. Kjo është të tregosh se sa i ulët, se sa pa karakter, se sa për tok je. Ajo që i dhej ti, E çka ke? ishte Golden Eagle me verë. Menja em thash ylli ja ka hek me provoku dhe e ka qitë te lavamoni. O Lali, nuk ka mundësi me ndodhë çudia. E keqja e gjithë kësaj situate qëndron te Big Basta, i cili e ka pas situatën dhe nuk i tha. Nuk ishte loja ime, ishte loja Nenës. Të paktën mos të qeshte, pa i ka ta dha palaço cirku. Urrej njerëzit e llastuar, sidomos kur janë adultë. Unë veç po du me thonë që në sa ko marrë. Au, ik tani, gopni barkun. Kaq. Kto me ka të pup? Burrin me ta marrë njeri që ashtu s'bën. E kam për gjesti. Po, e di. Do të më tarë. Si si ju vjen marrë, më po. Ti kalove këtu tre katër herë. Ti pive Golden Eagle. Të unosh Po. të dhes pa lidhje. Në 80% të gjërave që ndodhin këtu, Ylli i di. Ai që ka marrë dhe më ka dhënë veturinën. Qëto? Ai është dy fish Unë qëtu gotë ty s'ku Kaq marrë. kisha. Ishte komplet justifikim, e kishe larg gotën. U bë gjithë kjo gjë. Ti pse nuk më the mu kur ishim atje? Mendova që t'ja përdor pak Erandit. Unë nuk shes se nuk blej njeri e rënd. Kam menu për Bastën që nuk ka fare filozofin time. Kjo është bërë në Eli, as bashkëpunim. e dia që ishte e jotja, Eli. Lanë mrapa Elinor shoqen e vet, duke e pa në atë gjendje të agravu, duke pa reagimin e tyne, unë do kisha thonë, Ja kishe thonë, tash e bone këtë përçarjen, tash e Gjithçka. bravo të qoftë. Ore, a e pive verë? O e piva. Okej, bof mirë. Kemi ardhur në një pikë ku edhe e mira nuk bën më derman. E kum pas me bo një ide diçka për me aktivizu pak me punu krejt, puna me bo një pastrim gjeneral, taman kështu me rrajnë. Me nërë më thonë, se po ban venin shit, edhe tani hale ta pastroj. Jashtë kontureve të mendimit tim për lojën është ajo. Kjo ishte një lojë fëmijësh shumë e shëmtuar, një lojë pa menduar mirë. E ka bërë një njeri zgjuar apo e ka bërë një kokra gomarit? Nenja nuk më pëlqen në mënyrën se si po adaptohet. Kush e ka bërë është idiot dhe idiote. Thash ta krijoj një situatë. Gjithë shtëpia ishte me kasht, e kam fshirë me Frederikun. Se unë e kom bo. O, e nuk e di unë E kush po e ka nëse bë. mund të na zgjysh si njerëz edhe diskutosh kush e ka bo. Jo, nuk diskutoj Po. fare unë. Në momentin që bën sjellje kafshësh, do trajtohesh si një kafsh. Budallica një herë. Ec, mos më çmen. Ec, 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 ti, ec ti. baju. Shko atëherë ik. Që flas, nuk zgjohet. Ditë për jashtë. Ditëm ka ka fiqun zësh, ditë për jashtë, e nuk dal. Ditë për jashtë. ka Nuk fiqun dal, ditëm ka zësh. Hajde, Vetë ditë për ajo jashtë. vetëm ka zësh ditë mua për dal jashtë, apo s'dal. hajde. Që jam Shuj e drejt se ke bë ti, pik. Ky që ka bërë kasht, ma ka marrë dhe mua atje gotën e verës. Edhe verën edhe kashtën unë i kum bo dyja. Kam e rrotullu këtu, kam kreu komplet kam e rrotullu. Si e thash? A jemi, a thu? Që gjithë është në lojtarë, wow, stratege. Unë të shku të nxjerrë në përprajme 100 euro, as një marrë, ajo se ne merë të po si histerike. Është karakter i fëlliqur i pisët. Njerëzit janë 15 fytyra, ju jeni të gabu shumë se jeni të jep vëmendje. Vetes ja bone. Duket se ka qenë dhe Big Basta bashkë me Nenën. Ku jeni grupi banda, ku jeni? Pse bon shpion ti? I thu dikujt tjetër shpion, shpion. Tani unë jam të e kuptu që në debate, që ashtu hynena, që u bo kra basës, dana si jem tas. Është me i tut. Edhe mi shtin një dy tri zhova dhomë. Fjetjes. Edhe mi që ishte najrë, ha? Shumë e bukur. Nuk ndihmon as njërin as tjetrin. Janë që të dy fiasko. It's go, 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 go.